Kosan dhe turit e Bujanocit janë demilitarizuar. Kësaj ka paraprirë marrëveshja e mbrëmshme arritur në mes përfaqësuesve të UÇPMB-s dhe palës serbe me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve. Sot janë evituar të gjitha pozicionet në fshat nga të dyja palët. Ne shpresojmë se kjo do të jetë një piknisje ose një fillim i jetës së ri, për shkak se kemi pas pengesa të mëdha, si punëtorët, ashtu edhe fëmijët për shkolla, si edhe banorët në përgjithësi. Fshatrat Luçan e Turin janë të banuara me shqiptar. Pozicion të forcave të palëve në konflikt vetëm lumi ndante. Tërheqjen me shumë hamendje e bën edhe policia serbe. Unë shpresoj se marrëveshja në mes palëve do të respektohet. Ne sërish duhet të jetojmë së bashku dhe pa probleme këtu. Po e shifni njësitë e policisë son po tërhiqen. Këtë e dëshirojmë edhe nga pala tjetër. Për ndryshe në Luçan kanë vazhduar bisedimet për formimin e policisë së përzier. Pikës pari i përshëndes gjithve dhe përfundimet e mbledhjes ishin, mujtë thomë, 50% pozitive. 50% pozitive, kur thomë këto është për demilitarizimin e Luçanit dhe Turijës, e cili kja po përshëndet për gjitha paleve dhe për ndërkombëtarve. Kjo që dhe më rast dhe për të ardhmen se si mundet të zhvillohet edhe, do më thonë, të zhvillohet edhe bisedat për demilitarizimin e zonës, edhe të jetohet ashtu të i lirë ki popull me një polici multietnike. Gjersa të bëhen gati listat me emrat e policëve të dyja palve, fshatrat Luçan dhe Turi do të jenë në mbikëqyrje të vëzhguesve ndërkombëtar. Bisedimet pritet të vazhdojnë të hënën.